Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht se përgjatë asaj rruge gjenden disa institucione publike, gjendja e saj është harruar plotësisht duke u kthyer në një pengesë për jetën normale si të banorëve të lagjes, ashtu edhe të atyre që duhet të kalojnë andej pasi mund të kenë punë. Bëhet fjalë për rrugën Mitrush-Kuteli në lagjen 8 në Durrës, e cila prej vitesh është lënë pas dore duke mos njohur asnjë lloj ndërhyrje. Ndonse qytetarët dhe bizneset paguajnë taksa, në mjaft raste ato nuk shndërrohen në shërbime në të mirë të jetës dhe aktiviteteve të tyre. Infrastruktura në qytetin e Durrësit lë shumë për të dëshiruar. Rruga Mitrush-Kuteli është një nga akset ku ka lëvizje më shumë gjatë orëve të ditës, pasi në të gjendet godina e qerdhes numër 1, rajoni numër 4 dhe policia bashkiake. Sot në të duken vetëm gropa të krijuara si pasojë e gërryrjes së asfaltit të dikurshëm, por gjatë dimrit kjo rrugë mbushet me ujë nga shirat që bien dhe rrjedhjeve që vijnë nga kodra. Po jo, siç është vetë skandaloze, pa rregulluar, pa bën kaq vite. Unë këtu shkoj gjithmonë, po sa më thënë tjetër. Keni përshësi në kalimin e këtu? Kemi, pa tjetër kemi, sidomos gjatë dimrit, njerë këtu ka vetëm ujra. Edhe si që shini edhe vetë që këshu, unë banoj këtu, si kjo këtu edhe ajo atje, e njësoj është skandal është, në të gjitha anët që do kalosh. Janë pashtur me fare, në e për në premtu me ishtru dhe nuk i banë gjo. Për i bretasht, që kur kam bë punimet, edhe si ka më rregullu as pësetat, as shtru rrugën as gjë. Ajo që bie në kontradikt me këtë rrugë, është fakti se askush nga ne nuk mund të tërheqë një certifikat pranë kësaj gjendje civile nëse nuk paguan taksat. Taksat e qytetarëve vilen të gjitha, por nga ana e pushtetit vendor, askush nga ne nuk shpërblehet të paktën me kushtet më minimale për një jetesë normale në qytetin e tij. Ngritja profesionale e punë kërkuesve shihet si një mundësi e mirë për të përballur me më tepër efektivitet me tregun e punës. Zona bregdetare e Durrësit ka specifikat e veta të zhvillimit ekonomik dhe tani gjithnjë më tepër janë shtuar kërkesat për të kualifikuar në fusha të ndryshme të shërbimeve në sektorin e turizmit. Në Durrës, pranë qendrës së formimit profesional gjatë muajve të parë të këtij viti, numri i personave që kualifikohen në drejtime të ndryshme në sektorin e turizmit është rritur me 30%. Pavarësisht problematikës së shumë, turizmi në qytetin bregdetar ende shihet një mundësi mjaft e mirë punësimi për shumë punëkërkues, sidomos në këtë prag sezoni turistik, ku shfrytëzohet pikërisht në këtë periudhë edhe punësimi sezonal në hotelieri, bar, restorante, kuzhinë, turizëm familjar e tjerë. Një fakt i tillë vjet re edhe në rritjen e interesit në formimin profesional në sektorin e turizmit. Mihal Kalojeri, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Formimit Profesional Publik në Durrës, bën me dije se nga e njëjta periudhë e vitit kaluar ka një rritje prej 30% të kërkesave të punëkërkuesve në sektorin e turizmit. Duke krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, në fushën për kurset të kuzhinës, kamarierëve, pasticerëve, ka një rritje 30% në krahasim me vitin kaluar këtë 4 mujor që po flasim. Për këtë vit, në më thënë. Vitin e kaluar, nga eksperienca e vitit e kaluar, që janë punësuar shumë punëkërkues të papunë në bizneset e rajonit Durrësit, të Kavajës dhe më gjerë, si vjetë kishte një rritje më të madhe, thamë rreth 30% në kurset e kuzhinës dhe më gjerë. Me shpresën se do punëson në këto, për këtë sezon turistik që fillon tani i rishtatës. Me rritjen e kërkesave në sektorin e turizmit, janë hapur edhe dy kurse të reja në degët pasticeri dhe turizëm familjar. Tashmë formimi profesional po merr dimensione të reja duke u parë nga një pjesë e mirë e punëkërkuesve si një mundësi më shumë për t'u përshtatur kërkesave në rritje të tregut të punës. Tregues i këtij trendi është dhe numri në rritje i regjistrimeve në këtë institucion publik të formimit profesional, ku vetëm për periudhën janar-prill të këtij viti ka pasur 950 regjistrime në 30 profesione të ndryshme. Gruri dhe materialet e ndërtimit kanë qenë produktet kryesore që kanë hyrë në vend përmes sportit të Durrësit. Anije të ndryshme kanë sjellë edhe të tjerë artikuj të rëndësishëm për ekonominë e vendit, si plera kimik për bujqësinë, qymyrë për industrinë metalurgjike e të tjerë. Vëllimi i mallrave që përpunohet në portin e Durrësit ka shënuar rritje, por ende importi mbizotron ndaj mallrave që eksportohen.
Në kalatat e portit të Durrësit, sot po përpunohen tre anije me 5.300 ton mallat të ndryshëm dhe 166 kontenier gjësi. Burime nga dispeçeria portuale bëjnë me dije se që nga orët e para të ditës së hënë në portin më të madh të vendit është ankoruar dhe ka nisur të shkarkohet edhe anija Denis Konak me afro 3.200 ton grur, ndërsa vazhdon shkarkimi i anijeve Frosina me 2.500 ton çimento dhe Vega Epsilon me 166 kontenier. Në radën portuale pret e ankoruar për disa ditësh anija Maestro Eagle, e cila pritet të shkarkojë afro 11.000 ton qymyr në kalatën 11, si dhe pritet anija Roger me 2.100 ton profile Çeriku. Gjithashtu nga të njëjtat burime, mësohet se gjatë javës së kaluar janë përpunuar 3 anije të specializuara me 730 kontenier gjysë, si dhe 5 anije të tjera me një vëllim të përgjithshëm prej mbi 15.400 ton grur, lamarin, krip, ure dhe pllaka zdrukthi. Gjatë periudhës janar-mars të këtij viti në kalatat e portit të Durrësit janë përpunuar 111 anije dhe 235 tragete me afro 864.000 ton mallë gjysë, ose 12% më shumë se sa për të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Vëllimet e eksporteve dhe importeve të kësaj periudhe nëpërmjet portit më të madh të vendit kanë një diferencë shumë të vogël, prej 26.000 ton mallra. Cilësia jetës së një komuniteti varet drejt për së drejti edhe nga aksesi që ata kanë në infrastrukturën e shërbimit me ujë të pishëm dhe atë të largimit të ujrave të ndotura. Në Durrës, grupe të ndryshme të shoqërisë civile kanë ndërmarr studime të kësaj natyre, duke u përqendruar tek zonat informale dhe përfundimet e tyre i janë ofruar pushtetit vendor që të përdoren më pas si pikë referimi për mendimin e komunitetit gjatë hartimit të projekteve dhe ndërmarrjes së investimeve. Aksesi në furnizimin me ujë të pishëm në Durrës dhe impakti drejt për drejt në jetën e grave dhe komunitetit në tërsi. Ishte kjo tema e aktivitetit të zhvilluar në kuadër të programit Senjora dhe rjetit të shërbimeve mjedisore, qëndra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen. Rjeti shërbimeve mjedisore dhe programi Senjora ka në fokus të punës që të nxisin dhe të edukojnë komunitetet në zonat e implementimit, të mbrojnë mjedisin dhe të shprehin opinionin tek autoritetet përkatëse, lidhur me çdo sfidë mjedisore që ndikon tek ata, nëpërmjet organizimit, fuqizimit dhe veprimit të shoqërisë civile, nëpërmjet mbështetjes së nismave komunitare me burime që sjellin përmirësime të matshme dhe sigurimit të zbatimit të legjislacionit në fushën e menaxhimit të shërbimeve mjedisore. Ky aktivitet sot vjen në kuadër të një programi në të cilin është përfshirë qendra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen. Ky program quhet Senjora, është një program i ndarë në 4 rjete të cilat punojnë në fushën mjedisore dhe rjeti në cilin e bën pjesë është rjeti i shërbimeve mjedisore. Çfarë po bën ky rjet është monitorojë shërbimet e ofruara nga pushteti lokal dhe qendror deri diku në lidhje me shërbimet mjedisore. Ndërsa funksioni jonë në qytetin e Durrësit ka qenë monitorimi i punës së disa nga ndërmarjet e pushtetit lokal në varësi të bashkisë Durrës në lidhje me ato që ato ofrojnë, me shërbimet që ato ofrojnë. Kjo është faza e tretë e implementimit të projektit. Në dy fazat e para është bërë një monitorim i ofrimit të këtyre shërbimeve dhe kanë dalë problematikat kryesore që shfaq qyteti. Ndërsa në këtë fazë, nga rezultatet e bëra në dy fazat e para, ne po monitorojmë ujin e pishëm dhe sistemin e kanalizimeve për qytetin. Lidhur me shërbimin e ujit të pishëm dhe kanalizimeve, nga programi Senjora dhe qendra për zhvillim komunitar sot për të ardhmen, janë bërë 100 anketime në 5 njësi vendore. Ky anketim është bërë paralelisht me një anketim të kryer me shoqërinë që ofrojnë furnizimin me ujë të banorëve për të bërë krahasimin me opinionin qytetar. Rjeti shërbimeve mjedisore ka bërë një vlerësim të pikpamjes të qytetarëve mbi shërbimin me ujë dhe kanalizime në 5 rrethe të Shqipërisë. Partia Demokratike ka prezantuar kandidatin e saj për zgjedhjet vendore të 21 qershorit në bashkinë e Vau të Dejës. Në mitingun e organizuar me këtë rast, kreu i Demokratëve Lulzim Basha tha se pas 21 qershorit na pret një rrugë tjetër, rruga e shpresës, e ringritjes, e mirësisë dhe e përpjekjeve tona për të ulur çdo taks për të çuar të gjithë paratë në zhvillimin e ekonomisë që hap vende të reja pune. Kryetari i Partisë Demokratike ka theksuar se më 21 qershor me votën e tyre qytetarët do të largojnë të keqen që kanë thyer vendin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ndarë me banorët e Vau të Dejës shqetësimin për situatën e rëndë ekonomike në vend.
Papunësia është rritur dhe varfëria ka zënë vend në çdo familje shqiptare. Siç po dëshmohet çdo ditë, theksoi Basha, shqiptarët kanë humbur besimin te kjo qeveri duke ju rikthyer rrugës së eksodit. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se eksodi nuk është zgjidhja, por bashkimi I shqiptarëve më 21 qeshor dhe me votën e tyre të largojnë të keqen që kanë mbërthyer vendin. Me 21 qeshor do të votojmë gjithë bashkë për t'i treguar Ilir Metës dhe Edi Ramës se banorët e kësaj zone nuk e ulin kokën para poshtrimit. Nuk mund t'a pranojmë politikën e lakut fyt që I len pa buk trezat e tyre, ndërkohë që mbush kontot dhe valiqet e qeveritarëve të korruptuar Ilir Meta dhe Edi Rama. I godasin qytetarët e pafajshëm e të pamundur, po I mbrojnë mafiozët dhe kriminelët Ilir Meta dhe Edi Rama që ulën dhe hanë safrën tyre. Kryetari I Partisë Demokratike ka shpalosur edhe ofertën e re e cila do ta çojë vendin drejt ringritjes. Ulja e taksave, e çmimit të naftës dhe karburanteve, zhvillimi ekonomik dhe hapja vendeve të reja të punës është mënyra për të dalë nga kjo situatë ekonomike, deklaroi Basha. Pas 21 qershorit ta pret një rrugë tjetër e shpresës, e ringritjes, e mirësisë, e përpjekjeve tona për të ulur çdo taksë, për të çuar të gjithë paratë në zhvillimin e ekonomisë që hap vendet reja pune për ju, për të detyruar këta që të ulin çmimin e energjisë dhe çmimin e naftës. Por për këtë nuk mjafton fitorja. Për këtë duhet një fitore plebishitare e thellë që I ka rrënjët në zemrimin tuaj dhe I ka frutet në shpresën tuaj për një të ardhme më të mirë që do ta bëjmë së bashku. Ndërkohë, Zef Hila, kandidati I Partisë Demokratike për kryetar bashkie në vaun e Dejës, theksoi se projekti I tij do të mbetet zhvillimi ekonomik dhe punësimi. Shfrytëzimi I çdo hapësire ligjore për uljen e taksave do të jetë në qendër të angazhimit, sikundër theksoi ai se dyert e bashkisë do të vazhdojnë si deri më sot të jenë të hapura për hallet dhe problemet e qytetarëve. Bashkia e vaut të Dejës do të jetë një model, do të marrë një fyrë të re për një zhvillim, punësim, dinjitet. Partia Demokratike ka bërë përgjegjëse Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe Rinisje dhe kreun e saj Erjon Veliaj për situatën e krijuar në vend ku mijëra njerëz tentojnë të largohen nga vendi. Deputeti I Partisë Demokratike Gerti Bogdani në një deklaratë për mediat tha se Veliaj është bashkautor me Edi Ramën për këtë realitet të pashpresë për mijëra familje që kanë marrë rrugët e kurbetit nga pamundësia për të jetuar në kushte ekstremisht të vështira. Erjon Velia I ka lënë një gjurmë të rënd në rritjen e varfërisë në vend, në rritjen e papunësisë, në rënimin e mira familjeve shqiptare. Kështu ka deklaruar sot deputeti I Partisë Demokratike Gerti Bogdani. Velia është bashkautor me Edi Ramën në këtë realitet të pashpresë për mira familje që kanë marrë rrugët e kurbetit nga pamundësia për të jetuar në kushte ekstremisht të vështira, ku vetëm në muajin mars ka mbi 3000 azil kërkues sipas autoriteteve gjermane. Bogdani ka deklaruar më tej se Veliaj duhet të pranonte përgjegjësinë për skemën e tij shkatrimtare ekonomike e sociale të aplikuar në vend prej 2 vitesh tashmë. Skema e re ka lënë mbi 20000 familje realisht në nevojë jashtë ndihmës sociale, ka thënë Bogdani. Skema e re, ndryshe nga premtimi I 300000 vendeve të punës, e ka rritur papunësinë nga 13.4% që ishte në 18% sot, sipas Institutit të Statistikave, nga këto mbi 34% të rinj. Skemë që ka ulur përfitimet e lejes së lindjes për nënat 17% deri në masën 35%. Mëtej, Bogdani tha se si ministër I kësaj qeverie, ai është mbështetës I çdo mase të saj që ka vështirësuar jetën e qytetarëve, me rritjen e taksave, me rritjen e çmimit të energjisë, me prishjen e pronave të ndërtuara me djersën e shqiptarëve të ndershëm. Veliaj nuk ka kundërshtuar asnjëherë të vetme asnjë vendim të kësaj qeverie në këto 2 vite dhe I ka përkeqësuar kushtet e jetesës së qytetarëve shqiptar. Deputeti Demokrat Gerti Bogdani tha më tej
se vetë personalisht Velia është përfolur në disa afera korupcioni, duke mos qenë kështu në kryet e Ministrisë e Mirëqenjes Sociale në shërbim të qytetarit, por në shërbim të mirëqenjes e tij personale. Do të kalojmë tashmë tek informacionet nga rrethet të ndryshme të vendit. Stina e pranverës ka sjellë edhe shqetësimet që alergjitë shumë ta krijojnë tek njerëzit. Në spitalin rajonal të Lezhës, numri I pacientëve që ankohen nga këto patologji të stinës është rritur ndjeshëm. Pavarësisht kësaj, mjekët bëjnë thirrje që të mos neglizhohen alergjitë stinës, pasi veçanërisht tek fëmijët e vegjël ato mund të lënë pasoja edhe më të rënda. Kalimi nga një stinë në një tjetër shpesh shoqërohet edhe me komplikacione të ndryshme për shëndetin, për shkak të ndryshimit të menjëhershëm të temperaturave. Drejtori I Spitalit Rajonal të Lezhës në Fruzbare tha se në këtë periudhë duhet që të tregohet kujdes me alergjitë, ndërsa shpesh Spitali I Lezhës I ka të gjitha kapacitetet për të pritur qytetarët dhe për t'u dhënë shërbimin e duhur. Tani jemi në sezonin e pranverës dhe smundjet që dominojnë tani janë më shumë ato alergjike, sepse rreth sezonit të cilët shfaqin të lloj smundjesh, pra nëse deri tani kanë qenë virozat, tani vendin e parë janë alergjitë. Për vetë sezonin, megjithatë, këto janë disa patologji që po të vinë në kohën e dur, trajtohen shumë mirë nga mjekët specialistë dhe mbulohen nga mjekët specialistë të Spitalit Rajonal të Lezhës. Kurse smundshmëria tjetër vazhdon me atë ritmin, po them nëse do të marrim një nga një, ato kardiovaskulare vazhdojnë, qëndrojnë të parat, pastaj vazhdojnë traumat, pastaj edhe me radh smundjet e tjera, por për kohën që ne flasim, për sezonin që ne flasim, janë më shumë alergjitë. Tu kemi mjek pediatër, mjek alergolog, specialist, që mbulon këtë lloj specialiteti, mjeku I cili I diagnostikon dhe I trajton brenda Spitalit Lezhës. Dhe me medikamentet, me ekzaminimet që ne I kemi, janë të mjaftueshëm për këtë pacient të cilin ne I trajtojmë. I pyetur nëse ka mungesa në medikamente në këtë spital, ai u shpreh se 95% e tyre nuk mungojnë, ndërsa ju bëri thirrje të gjithë qytetarëve që të tregojnë kujdes në këtë periudhë, pasi edhe një alergji e thjeshtë, nëse nuk merr mjekimin e duhur mund të shkaktojë komplikacione më të rënda, deri edhe në azëm, veçanërisht për moshat e vogla. Mesazhi ju jap për qytetarëve, familjarëve, për fëmijët e tyre, të jenë shumë të vëmendshëm lidhje me alergjitë që të cilët shfaqen tani, sepse alergjitë kanë disa simptoma të cilët shfaqen shumë thjesht, por që duhen vlerësuar nga mjeku specialist dhe duhen trajtuar, sepse këta mund të komplikohen me probleme nga një alergji e thjesht, mund të kalojnë një azm bronkial. Prandaj ju rekomandoj që çdo alergji e thjesht të paraqiten pranë mjekut të familjes dhe mjekut specialist në spital, të cilët trajtohen kohën e duhur. Me të drejtori I spitalit bëri me dije se krahasuar me vitet që lan pas, niveli I shërbimeve dhe kujdesit ndaj pacientëve është rritur ndjeshëm. Kjo sipas tij është pranuar edhe nga vetë pacientët, të cilën e shohin me qartë ndryshimin. Punësimi I personave me aftësi të kufizuar ishte tema një takimi që shoqata të ndryshme që mbrojnë interesat e kësaj kategorie njerëzish patën me përfaqësues të institucioneve të ndryshme vendore në qargun e Elbasanit. Kuadri ligjor detyron punëdhënësit që të paktën 4% të vendeve të tyre të punës t'i rezervojnë për personat me aftësi të kufizuar, por pavarësisht të përparimeve në institucionet publike të Elbasanit, vetëm 0.15% të punësuarve janë persona me aftësi të kufizuar. Përfshirja dhe integrimi personave me aftësi të kufizuara në tregun e punës ishte qëllimi I takimit të zhvilluar midis përfaqësuesve të kësaj kategorie me drejtuesit e institucioneve vendore në Elbasan. Në fokus të projektit të paraqitur prej personave me aftësi të kufizuara ishte punësimi I tyre në organizmat shtetëror dhe privat, pasi kjo është çështja më problematike për këtë kategori personash, e cila mbetet ende një sfidë për qeverinë shqiptare, edhe pse legjislacioni mbron të drejtat e pak. Problem mbetet zbatimi I tij. Këto e tregojnë edhe shifrat zyrtare pasi në administratën shtetërore janë punësuar vetëm 0.15% nga kjo kategori, ndërkohë që sipas ligjit 1 në 25 persona I punësuar duhet të jetë me aftësi të kufizuara. Ne nuk kemi vuajtur thjesht në legjislacion, por ne kemi vuajtur në zbatimi I ligjeve. Dhe kjo është gjë e përsëritur me qindra herë me mijëra herë realisht. Vërtet ekziston një ligj, dhe ai ligj është që në 95-ën që ka dalë. Ligji I cili është updateuar më vonë, domethënë me VKM të ndryshme, I cili jep favorizon personat me aftësi të kufizuar në përgjithësi.
Realisht ka pasur një lloj anomalie në zbatimin e këtij ligji. Përderisa ju po bëni pyetje në aspektin e saj të organeve shtetërore, organet shtetërore realisht vende kanë zbatuar dhe vende se kanë zbatuar. Në shumicën e rasteve, por janë shiko, ndonjëherë domethënë bëhen edhe për mos dijeni të ligjit, ndonjëherë bëhen edhe për mos përputhje të kritereve që kërkohet për punësimin e këtyre personave, ndonjëherë bëhen edhe për mos pregatitjen e duhur të këtyre personave të cilët nuk i përshtaten pikërisht këtyre punëve. Kështu që janë gjëra të ndryshme, por që shpresojmë dhe besojmë që me kalimin e kohës dhe këtë çështje, të ketë gjetur sensibilizimin e duhur dhe të bëjë të mundur pikërisht punësimin e këtyre personave. Sipas drejtuesit për punësim Gazment Karakyzja, punësimi vazhdon të mbetet ende një problem serioz për kategorinë e personave të verbër, por falpunës së mirë që po bëhet nga drejtuesit e institucioneve lokale, situata paraqitet më shpresdhënse. Pozita e personave me aftësi të kufizuara mund të vëzhgohet më mirë duke marrë parasysh shkallën e lartë të papunësisë, nivelin e ulët të arsimit, varfërinë dhe përfaqësimin e ulët në jetën politike. Një problem tjetër për këtë kategori është vështirësia që hasin në shërbime dhe ndërtesa. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në Bari, punonjësit e një qendre shëndetësore kanë protestuar duke kërkuar që atyre të shlyhen pagat, të cilat nuk i kanë marrë që prej 6 muajsh. Menaxhimi i asaj qendre shëndetësore është dhënë me koncesion një subjekti privat dhe që nga ajo kohë stafi mjekëve dhe infermierëve nuk paguhet rregullisht. Afro 30 punonjës të një qendre shëndetësore në Bari të Italisë kanë mbi 6 muaj pa marrë pagat, që nga koha kur menaxhimi i kësaj qendre i u dha me koncesion një subjekti privat. Kjo ka bërë që stafi i mjekëve dhe infermierëve të dalin në protest, duke kërkuar që autoritetet rajonale të shëndetësisë të marrin masat për ndryshimin e gjendjes. Prej disa vitesh tashmë shërbimet shëndetësore, të cilat nuk konsiderohen jetike, janë duke u privatizuar. Kjo strategji e re në ofrimin e disa prej shërbimeve shëndetësore ka ardhur si pasojë domosdoshmërisë për të shkurtuar shpenzimet. Kjo qendër shëndetësore është specializuar në riaftësimin e pacientëve pas ndërhyrjeve kirurgjikale, kryesisht atyre në gjymtyr. Por që vitin e kaluar, menaxhimi i saj i u dha me koncesion një subjekti privat, gjë që solli edhe problemet për stafin e qendrës. Ata kanë 6 muaj pa marr pagat, duke bërë që protesta të mbetet rruga atyre e vetme. Tragjedit në detin Mezde duket se nuk kanë të sosur, një anije me më shumë se 700 emigrant nga Libia është fundosur afro 210 km larg brigjeve të Lampedusës, deri më tani janë dhirë trupat e vetëm 24 të mbyturve. Por dyshohet se numri personave të jetë disa dhjetra herë më i madhë, autoritetet italiane kanë bërë të ditur se nga anija mbytur janë shpëtuar vetëm 28 vetë, nga hetimet para prake besohet se mbytja mjetit lundrues ka ndodhur për shkak të mbingarkesës. Viktimat e mbytjes së peshkarexës me emigrant mund të jenë mes shifrave tragjike, 700 deri në 900 vet, e ndërkaq vijon operacioni për kërkimin e trupave të tjerë. Paraditën e sotme kam rritur në portin La Valeta anija Bruno Gregoretti e rojeve bregdetare italiane me në bord 24 viktima nga anija e mbytur me emigrant në kanalin e Sicilis rreth 60 milje larg brigjeve të Libis. Por frika është e madhe pasi mendohet se mund të ketë 900 të vdekur, me gjitha të, ndoshta shifra e sakt nuk mund të mësohet kur. Një dëshmitarë rreth 35 vjeç i tha një prokurori italian se në bord ishin mbi 950 vet, jo vetëm kaq, ai shtoi se 300 persona ishin mbyllur në një pjesë të anijes nga trafikantët në momentin kur ania u përmbyt, e ndërsa në bordin e jashtëm të anijes ishin rreth 200 gra dhe 10 fëmijë. Ata vdishën si minj në kafaz, citohet të këtë thënë dëshmitari, shkruan La Sicilia, e cila bëri me dije se numri i personave mbi anijen e peshkimit ka qenë mbi 950 vet. Ndërkaq kryeministri italian Matteo Renzi ngriti zërin duke i kërkuar Europës që të mos na lërë vetëm, jo vetëm në trajtimin e emergjencës në det. E jona është një çështje politike,
ka të bëjë me dinjitetin e njeriut. Duhet bllokuar ky trafik qenies njerëzore. Të njëjtin qëndrim ka shprehur në një deklaratë edhe sekretari i përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, i cili pranoi peshën që po përballon Italia me mbërritjen e emigrantëve dhe shprehu mirënjohjen e tij për çka ajo po bën. Ai theksoi se përgjigja e komunitetit ndërkombëtar duhet të jetë globale dhe kolektive. Shteti Islamik ka trunditur sërish botën me një tjetër video ku në Libi tregohet ekzekutimi 30 personave. Militantët gjihadist pretendojnë se të ekzekutuarit janë të krishterë etiopian. Mënyra e ekzekutimit është ngjashme me atë të videove të mëparshme të postuara nga Shteti Islamik për fshirkëtue dhe vrasjen e 21 të krishterëve egjiptian. Video të merruese të ISIS nuk kanë të ndalur. Një tjetër video të rëndit se shfaq ekzekutimin e 30 të krishterve etiopian në Libi nga pjestar të grupit ekstremist. Pamjet që tregojnë momentet e prerjes së kokave të një grupi njerëzish në një plazh dhe të tjerë që qëllohen me plumb në kokë në një shkret të tjerë. Viktimat mësohet se janë besimtar të kishës etiopiane. Është po e njëjta mënyrë ekzekutimi e videove të mëparshme të postuara nga Shteti Islamik për fshirkëtue dhe vrasjen e 21 të krishterve egjiptian në muajin shkurt. Video 29 minutë që mban logon e Shtetit Islamik. Në fund të saj, militantë maskuar dhe të armatosur përmes një deklarate kërcënojnë të krishterët që të konvertohen në fen islame ose të paguajnë para për të garantuar jetën. Ministri etiopian i informacionit Hussein dënoi vrasjet që i cilësoi si krim kundër njerëzimit dhe deklaroi gjithashtu se qeveria po përpiqet të verifikojë komësitë e viktimave. ISIS, që kontrollon pjesë të mëdha të Sirisë dhe Irakut, po shtrihet edhe në disa zona të Libisë. Së fundmi ka publikuar një seri video shtronditëse të ekzekutimit të pengjeve që janë dënuar nga komuniteti ndërkombëtar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashmiru pafshim në edicionet e ardhshme.